Një gomone rreth 12 metre e gjatë, me 2 motor nga 300 kuaj fuqisë e cili është kapur në bregdetin e Darzezës në Fierë. Mendohet se gomonja do të përdorej për transportimin e lëndës narkotike, e ndërkaq që nga ana e policisë kufitare, e cila ndodhet ende në vendin e ngjarjes, po punohet për të gjetur shenja në plazhin e Darzezës dhe në tashmë janë vendosur në kërkim edhe autorët e dyshuar të cilët mund të transportonin lëndën narkotike pikërisht me këtë gomone.